Ju përshëndes, është episodi i parë i podcastit Më Thuaj, një podcast I cili do t'ju dedikohet në fakt temave që prekin shëndetin mendor, temave sociale. Kjo është një kampanë alarmi në fakt për gjithë rinj, gjithë fëmijët në mbar globin. Thuash që unë nuk mendoj kështu, nuk që nga dhe aq e rëndë, nuk që ka dhe aq katastrofike sa që kisha menduar unë dhe kisha shmangur derim tani. Shumica I thonë, ore, më dhëm shpirti. Parë dhe më ka ngelur thella në mendje është kur këta fëmijë rriten, nuk e gjejnë me atë gjendjen emocionale ose atë përshtatjen me atë prindin që I ka manipuluar. Ka një shprehim shumë madh, një nat, një zemrim. Autizmi është një smundje ose një çrregullim spektral që do të thotë që brenda spektrit të autizmit ka edhe disa çrregullime të tjera. Që sa ngremi në mëngjes kemi një bombardim. Bombardim në kuptimin e vërtet të fjalës, me një stimul pasigurie të jashtëm. Ata nuk e mbajnë, shikojnë pak edhe pastaj vazhdimin dhe zakonisht kur ne I vëmë të lexojmë është nga provat ata e përfundojnë fjalën si duan vetë. E fillojnë fillimin dhe